E tash ti, a ki thonë Eliona, veç sa me nxit debat mes ju. Unë s'deshta as me të përmend mram atë ndarë. Po e di që ti, unë gjithmonë të kam thënë që që në finale du që ti jesh. Tash ti a dëgjon fjalët e mia apo nëse unë e luaj? Po prapa pikërisht se po ti ndëgjoj fjalët e tua, e kërkova që të Po te ti a ke dyshim? Jo, po, a Okej, din që faleminderit. është një gjë shumë, po normal që dyshon një njëti që të një të thonë, jo, ajo është strategji, Dyshon. ajo është strategji. Nuk kam thonë, kam thonë emrin Eliona për me provoku ty, as kam thonë emrin Eliona për strategji. Do me strategji. Dini çka ju ka thonë atë natë? Disa përgjigje po jepen me prapavi. Që do të thonë me sulmu dikon. That's it. Kjo s'do të thonë që përgjigja nuk është e vërtetë. Me pas thënë Po unë ti Eliona e Lëndrim, a ish kap kush? Po ti e shfrytëzove do me thonë për si armë, si prapavi emrin tënd. A po të keq mi vjen, po Qysh nejse. keq, fal. A çon finale? Po, a e kam ba emrin tënd? Po, çka don? Pse të ngritzoni? Se realisht jam lodh, tu të mbrojnë gjithmonë, e ty marr prej teje vetëm akuza çdo herë, për çdo gjë vetëm Jo, marr akuza. a din çka Unë është mundohem akuza? anashkalu çdo herë diçka që shoh.